Zoti kryetar, faleminderit shumë që pranuat ftesën e Radio Televizionit Shqiptar, është një kënaqësi për ne ju realizojmë këtë intervistë bashkë me ju. Gjithashtu. Edhe unë ju falenderoj. Si do t'i përcaktonit marrëdhëniet e Bullgarisë me Shqipërinë, të Sofjes me Tiranën? Si mund t'i përkufizojmë? Historiqeski prijatelski odnoshenje s Nga pikpamja historike, marrëdhëniet tona kanë qenë të shkëlqyera. Ne jemi shumë pranë njëri tjetrit. Vetëm 40 minuta na ndajnë nëse udhtojmë me avion. Gjithmonë kemi patur një marrëdhënie shumë të ngrohtë. Kohët e fundit marrëdhëniet tona kanë qenë më intensive sepse kemi qasje të njëjta dhe vlera që na bashkojnë. Ju po punoni të vazhdoni këtë rrugtim drejt antarësimit në BE që ne tashmë e kemi kaluar. Shqipëria është kampione mes shteteve të tjera të Ballkanit Perëndimor. Ju i keni bërë detyrat tuaja në mënyrë strikte dhe shumë të rregullt, e kjo na kënaq pa mas. Në dy takimet që pata me presidentin Begaj dhe kryetaren e kuvendit Nikola, pata rastin të riteksojmë mbështetjen dhe përkrahjen e palëkundur të Bullgarisë për rrugtimin që Shqipëria ka nisur. Shqipëria ka një qasje shëmbullore edhe për sa i përket gjeopolitikës dhe situatës aktuale të sigurisë që është tepër e ndërlikuar. Kam qenë në Shqipëri dhe në fakt kjo është hera ime e katërt që jam këtu. Hera e fundit ishte në vitin 2019 dhe mendoj se gjatë kësaj periudhe që nuk kam qenë këtu, përparimi shihet menjëherë dhe jam i bindur se synimi juaj do të realizohet shumë shpejt. A është apo a do të jetë Bullgaria avokatja kryesore e Shqipërisë për antarësimin në Bashkimin Evropian? A pranon ta marrë këtë detyrë? Unë nuk do të përdorja termin avokat. Ju nuk keni nevojë për mbrojtës në këtë kuptim. Sipas meje, Shqipëria ka nevojë për një vlerësim të qartë e të drejtë të gjërave pozitive që ka bërë dhe po bën në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Folëm për Shqipërinë, por duhet të ndalim pak dhe te Maqedonia e Veriut. Si e shikoni procesin e antarësimit të Maqedonisë së Veriut, të fqinjit ton, njëkohësisht dhe fqinjit tuaj? Do posledit dve godini, Gjatë viteve të shkuara, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut kanë lëvizur paralelisht, por kohët e fundit shihet qartë se Shqipëria ka përparuar shumë. Hapat e Shqipërisë janë vlerësuar edhe nga Këshilli Evropian në raportin e muajit dhjetor. Vlerësimi ishte shumë pozitiv dhe jep mundësi Shqipërisë për hapjen e kapitullit të parë të negocimit dhe mund të them që për momentin Shqipëria është shumë përpara Maqedonisë së Veriut në këtë drejtim. Nga ana tjetër, që prej gushtit 2023 jemi dëshmitar të një procedure shumë të gjatë të hapur në Parlamentin e Maqedonisë së Veriut dhe nuk kemi asnjë rezultat pozitiv përsa i përket përfshirjes së minoriteteve në kushtetutën e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Sipas meje, arsyeja është e lidhur direkt me situatën e brendshme politike të Shkupit, por dua të nënvizoj se ky është një hap që duhet hedhur pasi kërkohet nga BE-ja dhe dua të besoj se Maqedonia e Veriut do ta kalojë këtë moment dhe do të vazhdojë rrugtimin e saj drejt Bashkimit Evropian, pasi Sofia është përkrahse e fortë e këtij procesi dhe shpresojmë me besim fort te ardhmja jonë përbashkët këtu në Ballkan, pasi të gjithë kemi nevojë për bashkëtesë dhe fqinjësi të mirë. Nuk mund të mos përmend këtu qasjen shumë konstruktive të shqiptarëve në Parlamentin e Maqedonisë së Veriut. Zëri më i fortë ndoshta i kësaj qasje ishte Talat Xhaferi. Maqedonia e Veriut ka nevojë për mirëbesim dhe të gjithë ne kemi nevojë për fqinjësi të mirë. Dhe unë mendoj se kjo situatë do të kapërcehet shpejt dhe mos marrveshjet e brendshme do të zgjidhen. Duhet kemi parasysh se kjo është pjesë e kornizës negociuese, pra fqinjësia e mirë kërkohet me çdo kusht në mënyrë që Maqedonia e Veriut të jetë pjesë e Bashkimit Evropian. Duhet të ndajmë proceset integruese të Shqipërisë dhe Maqedonisë, duhet të jenë dy procese të ndara. Principat e progresit të bëhet izmervën se obrazno zaslugit. Jam përkrahas i tezës se progresi duhet matet sipas meritave dhe në këtë kuptim Shqipëria është më përpara dhe kjo është e padiskutueshme. Së shpejti do të organizojmë konferencën e dytë ndërqeveritare dhe nuk dua të angazhohem me afate, por kjo do të bëhet shumë shpejt. Në këtë kuptim jam i mendimit se Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut do të ndahen në procesin e rrugtimit drejt BE-s. Ju duket pak e padrejt që Ukraina dhe Moldavia kanë marrë dritën jeshile për t'i përshpejtuar hapat e integrimit në Bashkimin Evropian. Do të thash pak e padrejt përkundrejt vendeve të Ballkanit Perëndimor që po luftojnë fort çdo ditë për të arritur këtë integrim. Si që thash, unë mendoj se Europa do tjetë konsekuente në këtë çështje dhe progresin do të amasë si pas meritave të çdo vendi. Kështu që nuk mendoj se pozita gjeografike apo detajet të tjera të tilla që janë jashtë kriterëve të meritokracisë mund të ndikojnë në procesin e antarësimit. Besoj se çdo shtet do të zhvillojë procesin e vetë si pas meritave të veta. Okej, ndoshta pyetjen e radhës ma dogjet, por unë gjithsesi do ta bëj. Mos është ndoshta më mirë, po këngurte kjo që të ketë një vendim politik të Bashkimit Evropian për
për të integruar të gjithë blokun e Ballkanit në Bashkimin Evropian, në Union? Ne, e kratë kjo odgovor, nuk mendoj se një qasje e tillë është pozitive, pra që shtetet e Ballkanit të hyjnë në blok. Ky parim zakonisht nuk është i mirë për ata që janë më përpara, sepse shpejtësia e të gjitha shteteve matet në bazë të atij që ka bërë më pak përparim. Në këtë mënyrë shtetet që janë më përpara do të vuajnë. Nga kjo pikpamje, Shqipëria, meqense është kampionja e Ballkanit perëndimor, do ta vuajë dhe kjo nuk do të ishte e pranueshme. Më lehtë, ose po themi, do të ishte një vendim i drejtë antarësimi i të gjitha vendeve të Ballkanit në Bashkimin Evropian, në mënyrë që të mbajmë jashtë, të qëndrojë jashtë influenca ruse në të gjithë rajonin e Ballkanit. Pa diskutim që ndikimi rus është në shtetet balkanike dhe vëmë re që ka një ndikim jo direkt në proceset politike. Kjo vjet re veçanërisht gjatë zgjedhjeve në vendet balkanike. Pranimi në Bashkimin Evropian është një proces i gjatë dhe ndikon në të gjitha aspektet e jetës së një shoqërie. Vendet kanë nevojë për përgatitje edhe në aspektin legjislativ, në mënyrë që bashkimi të jetë natyrshëm dhe jo paparime e me vështirësi e probleme, të cilat mund të shfaqen më vonë. Për shembull, në Bullgari pas hyrjes në BE kishte një eufori shumë të madhe, por edhe pas antarësimit ne ndjejmë ndonjëherë këtë mos përputhje dhe kemi ende nevojë për parafrimin e të gjitha proceseve në shoqëri. Kështu që jam i bindur se qasja e meritave dhe e përparimit të ngadalë të çdo shteti është ajo që është më e mirë në këtë situatë. Shqipëria u pranua me statusin e vendit kandidat në vitin 2014 dhe ka kaluar shumë kohë që nga ai vit. Kemi përjetuar pandeminë dhe madje edhe luftën, pra nuk është e mundur që proceset të jenë të shpejta, sepse ndikimet janë nga të gjitha anët. Ka nevojë për kohë dhe për përpjekje. Në vizitën tuaj të ardhshme në Shqipëri, ku mendoni se do të jetë Shqipëria, ku do të jetë vendosur në gjithë këtë proces të antarësimit? Do të jemi shumë më pranë Bashkimit Evropian nga ajo që ti shikon dhe percepton nga jashtë? Po, jam i bindur dhe mendoj se nëse vi edhe pas disa muajsh, ju do të keni bërë hapa të tjerë përpara. Jam gjithashtu i bindur se konferenca e dytë ndërqeveritare do të zhvillohet shumë shpejt. Shikoj që ka vullnet politik dhe ju ndani vlera të përbashkëta evropiane. E keni ambicien shumë të fort për modernizim. Shikoj optimizmi në sytë e njerëzve. Ju jeni i kombiri dhe kam bindjen që përparimi juaj drejt Bashkimit Evropian është i pashmangshëm. Sotë Gjeliaskov, shumë faleminderit për këtë intervistë shumë interesante. Edhe unë ju falenderoj për interesimin. Dobronamerenosti, prijateljstvo po vreme na nashta vizita.